mund të quet edhe qeveri filestarësh. Vetrama e pranoj si ministrat e parti socialiste e antërin, ndërsa në sivin e tyre dalon mungesa eksperiencës në pozicionet e larta drejtuese. Mund të bëj pjesë të përjashtime të shkëllqim cani që pritet të drejtoj finansat e vendit. është diplomuar për ekonomi dhe në vitin 1991 ka qenë zëvëndës kërë ministri qeverisë Nano 1, ndërsa në 1997 mori drejtimin e Bankës e Shqipëris. Samir Tahiri që do të drejtoj Ministrinë e Brëndshme, ka lindur më 1979, ka studuar për jurisprudens në Itali dhe pas këthimit në Shqipëri e Shmar me disa organizata jo fitim prurse. Në vitin 2009, Rama e qonë nuk u vënd ku merë mandatin e deputetit me partin socialiste. Ministrin e mbrojtës do të drejtoj një financiere si Mimi Kodheli. Dat lindja 1964, Kodheli ka punuar në disa bankat të ndryshme, ka qënë për një vit prefekte i qarku të tiranës, ndërsa për tre vjetë kanë bajtur postin e në nënkrujetarës e bashkisë e kryqitetit, kur kjo nga rama. Ditmir Bushati që do jet në kryet të jetë në krye të diplomacisë shqiptare vjen nga fusha e drejtësisë. I lindur më 1977, Bushati është specializuar në të drejtën europiane në Athin. Antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës në vitet 2007-2009 i jep më pas dorëheqjen ku Rama e çon në parlament ku drejton Komisionin e Integrimit. Arben Ahmeta është diplomuar për anglisht në Universitetin e Tiranës, por ka kryer disa specializime dhe mastera për ekonominë në SBA. Datë lindje 1969 Ahmeta ka drejtuar tatimet në qeverin Nano 1, ndërsa në vitet 2003-2005 ka qenë zëvëndës Ministri e Energjitikës dhe më pasi integrimit e Europian. Juristi Damian Gjiknuri do të drejtojë Ministrin e Energjitikës dhe Industrisë, ku nuk djetë sa do të shërbejnë specializimet në politika publike apo që është të e sigurisë komtare që ka kryer jash vendit. Në administratat e më pashme të socialistve ka mbajtur poste teknike. Eglantina Gjermeni është diplomuar për histori dhe më pas ka mbrojtur doktoraturën për punë sociale, Nga shtatori do të drejtoj Ministrinë e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, ndërkoj që pas një angazhimi të gjatë në radhët e shëqërit civile, u bët deputete në 2009. Ministri Shëndetsi Sirir Beqa është diplomuar për informatik, ka një master për ekonomi dhe është specializuar për statistik. Më par ka drejtuar Institutin e Sigurimeve Shëqërore. Mandatin e deputetit që mori më 2009, ja hoqe më pas gjukata kushtetuese. Lindita Nikola është diplomuar në matematik dhe ka përfunduar master në administrim publik. Ministre e Arshme Arsimit dhe Sportit ka qenë mësuese dhe drejtoresh në shkollat e mesme të tiranës dhe për dy mandate kryetare e njësis bashkjake nëmër një të krye qytetit. Erion Velia që do të drejtoj të qështet sociale është diplomuar ja shtetit për shkenca politike, datë lindja 1979 ka punuar në Afrikë dhe Kosovë para se të kthejë në Shqipri, ku themeloj organizatën mjaft në vitin 2003 të cilën e drejtoj deri më 2007. Ministre Arqme Kulturës Mirela Kumbaro njëhet si përkthuese, pedagoge dhe publiciste, vjen nga shëqëria civile dhe angashohet për herë të parë në jetën politike. Juristit Ilirian Celibashi janë besuar mardhëret me parlamentin, ka qenë ishë zëvëndës minister i rendit dhe ishë kretari Komisioni Qëndror të Zjedjeve. Ministre e inovacionit Milena Arito është diplomuar për informatik në Tiran, pas disa specializimeve në Francë, ka marë titullin doktore shkencave në teknologjinë e informacionit. Juristi bledicu që i përkisë të shëqerit civile dhe ju afrua socialist dhe falë angazhimit të ti për që është zjedhore. Në qeverin Rama do të mbaj postin e Ministrit për mardënit me pushtetin vendor.